أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله تجد مشيش من مشروس فلندعيمة تتاكوين بطم الله فوشي بلوت فاشا لبكيم الله كوشي متدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بي فاميليا نتي تباستر دي تندرور بي شوقة تي بسنين بمي تجيطة تايشا ليكي لا بسنهو بنتي دي نتي تنجكيمي. ليزة تداشر të ndalën me lejnë Allahut subhanahu wa ta'ala në dy qështje. E para është mirësia që ka të vizitumit të personave, personi që është ismu, qëfar mirësia ka kjo vizit, dhe e dyta se qëfar regullash dhe qëfar sjellje duhet ketë besimtari ku shkon me vizitu një person të smu. Dhe si duhet sjellet besimtari ku viziton një person të smu. Duhet me ditë vëllezër të dashur që me vizitu vllajën tatë musliman i cili është i smun, është një nga detyrat që ka besimtari për besimtarin. Thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, sikurse transmetohet në hadithin e saq nga Abu Huraira, hakul muslimi ala muslimi sitt, gjashtë gjëra janë detyra të cilat ose të drejta të cilat i ka besimtari kundrejt besimtarit. Gjashtë gjëra. Thot, qila wa ma hiya ya rasulullah, e pyetën sahabët e nderuar profetin sallallahu alaihi wasallam se kush janë këto gjashtë gjëra të cilat janë të drejta që ja ka besimtari besimtarit. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, idha laqitahu fasallim alaihi, në qovë se ti e takon atë, jepi ati selam. Pra në qovë se muslimani e takon muslimanin, është detyr dhe e drejt që i takon besimtari që ti t'i japsh ati selam. Ta përshëndesesh. Wa idha da'aka fa'ajibhu, dhe në qovë se të thirë ka një sebeb, ka një fejes, ka një martes, do më thirë për darë, thot, fa'ajibhu, përgjigju thirjes. Për deri sa nuk i zon me punë, je i lirë. Thot përgjigju thirrjes. O idha stansahaka fansah lahu, dhe në qovë se kërkon prej teje këshill, atëhere jepi këshill të sinqertë. Mos ja maj, të kërkoj menim për i mesele. Në qovë se ti ke një muri rreth saj, atëhere jepi atë këshill, atë sugjerim që ai ka nevojë për te. Wa idha atasa fa hamid Allah fa shamithu, dhe në qoftë të se të shtin muslimani dhe pas të shtit me së ti thot elhamdulillah, se prej sunetit është që kur robi të shtin me thonë elhamdulillah, falënderimi i takon Allahu. Dhe në qoftë se thot këtë gjë, atëherë o detyrë për besimtarin që me i thonë yarhamukallah, të më shiroft Allahu, të më shiroft Allahu. Wa idha marida fa'udhu, dhe nëse smuret vizitoje. Pra ka përmend profeti sallallahu alaihi wasallam prej gjashtë gjërave që i kanë detyrime besimtarët ndaj njëri tjetrit. Dhe fundit, wa idha mata fattabi'hu, dhe në qoftë se ndron jetë, vdes muslimani, atëherë ndiqe xhenazën e tij. Atëherë ndiqe xhenazën e tij. Dhe thuhet në një hadith të sakt, në një hadith kutsi, thot Allahu subhanahu wa ta'ala ditën e kiametit, jebna Adem,
Merittu felem të udni, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala ditën e kiametit, o birja demin, u sëmura dhe nuk më vizitove mu. Thotë, kale ja rab, kejfe e uduke wa enta rabbul alamin, kale e ma alimta enne abdi fulan, merida felem të udhu, e ma alimta enne ke le u udtehu le u gjette një indeh, thotë robi me habim, o zote im, po si të të bëj vizit ty, dhe ti, si të smurën shti dhe unë, dhe ti e zote i gjithësis, thotë robi im, a nuk e more dhe shti se filani ishte i smurën, edhe nuk shkove me e vizitu, a nuk e din ti, se po të shkoje me e vizitu atë, dhe të ngjeshe mu të kaji, dhe gjeshe shpërblimin e madhë dhe mjërësin që dhe t'japi Allahu subhanahu wa ta'ala, pra, është mjërësi e madhe dhe se vapi madhe, nëse robi shkon dhe viziton vlahën e ti, nuk e bën këtë gjo vetëm se e knaqë Allahun subhanahu ta'ala, dhe nëse e bën, dhe ta gjesh përmimin të këllahu subhanahu wa ta'ala, dhe transmiton imam muslimin. Gjithashtu vlezët të dashun, a i cili shkon dhe viziton vlahën e ti të smurë, bëjnë për te dua me lajke, bëjnë për te dua me lajke. Një ditë për ditë është kur Hasan ibn Ali, nibi i profetit sallallahu alaihi wasallam Hasani, ishte i sëmur, njëri nga sahabët i bëri vizit, dhe i thot Aliu, a herde vizit smulliku, apo thiesh një vizit thiesh? Jo, thot, kam hartë kastile për smulliku, vizit smulliku. Atëherë, çfarë i thot Aliu radhiyallahu anhu? Thot, semi'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Ma min muslimin ya'udu musliman ghadwatan illa salla alaihi 70 alfa malakin hatta yumsi." Nuk ka një besimtar i cili t'i bëj një vizitë smulliku vllajit të tij besimtar në mëngjes, domethënë para ditës në kohën e mëngjesit, vetëm se do të bëjnë dua për të 70,000 melek. Dhe nuk i bën vizit në darë, vetëm se do të bëjnë dua për te 70,000 me lajke dere sa të mëdhi. Pra bëjnë vizit, bëjnë dua për atrop i cili viziton një cmum 70,000 me lajke, 70,000 me lajke. Gjithashtu vlezëm të dashëm, një ditë për gjithës, i dashmion sallallahu alaihi wasallam pyet sahabët, sikur se transmetohet nga Abu Huraira, pyet sahabët: "Men asbaha minkum sa'ima?" Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, "Kush është gdhi sot agjënueshëm? Kush është gdhi për jush sot agjënueshëm?" Thot Abu Bekri, "Unë." Pastaj pyet profeti sallallahu alaihi wasallam, "Kush ka ndjek një xhenaze? Kush ka shkuar me një xhenaze sot?" Ngrehet prapë Abu Bekri dhe thot: "Unë, o i dërguari i Allahut." Pyet përsëri profeti sallallahu alejhi dhe sellem duke thënë: "Kush ka ushqyer ai fukara sot?" Nejt Abu Bekri. Qohet përsëri Abu Bekri duke thënë: "Unë." Dhe thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem pyet përsëri: "Kush prej jush ka vizituar ai cmum?" Thot Abu Bekri: "Unë, o i dërguari i Allahut." Dhe çfarë thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem? Me qëtë ma'na fi mrihin illa dhe khalel gjennet. Nuk më lidhen të gjera në një besimtar, të një besimtar, vetëm se do të hyjë me to në gjennet. Pra, shpërblim i madhë dhezën të dashëm, nëse ti e një gjëmë se një vlaj jëmë është smurë, të shkosh dhe t'i bësh vizit. Ka dhe shumë hadithet të tjera, por se nuk i përmendëm që mos me uzjadu. Vlezën të dashën, këto ishin disa nga mirësit që ka me vizitu një cmum. Mirë po, vizita nuk është tjesh vizit, mirë po duhet që robi me marë masat, me ditë diçka nga rregullat dhe nga morali, nga sjellja, se çfarë duhet bëj kur shkon me vizitu një cmum. E para gjë që duhet më pas parasysh vlezën të dashën është me zjedh kohën e përshtatshme për vizitë. Jo direkt sa ka dalë nga operacioni, ha, doli, prap, ke spitali, një të mbletë gjithë aty. Se robi ka si kletë. Shkor robi për shembull dhe zemë kohën e drekës. Në është atëherë do me më qetësu. E mira është që me i bytë njerëzit të afërmit,
kur e ka kohën e përshtatshme? Kur është? Kur i merr ilaçet që mos më shkuën në kohë, kur ai do mori ilaçet, mos më shkuën në kohë kur ai do më flet gjum, më u qetësu. Se robi kur ka smundik, ka siklet. Robi kur ka smundik, ka siklet. Pra mos më u bodhë ti siklet tjetër mbi atë që është duke hequr. Dhe sigur se transmitohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, kana la ya'udu illa ba'da thalath, shkonte për vizitë profeti sallallahu alaihi wasallam vetëm se pas 3 ditësh. Pra, pasi të jetë qetësu, të jetë stabilizu dhe jo direkt me shku dhe me jubo bar robin. Gjithashtu vëllezër dashur, në qovë se robin shko për vizit, e pyt robin, smumin, se si e është. Mirë po, pa e zja. Si e, ka qenë profetje sallallahu alaihi wasallam, kur u plagos Sa'd ibn Ubada, dhe Sa'd ka donë të pra në ti, aty ku aju mjekonte, pyste, ha, si e sot, si e tani. I pyti e shpesht, dhe vazhdojnë të profeti sallallahu aleyhi vësallem. Gjithashtu vlezën të dashën, nësë të shkon të kvajot i sëmur, atëhere, lutjo Allahun subhanahu wa ta'ala, që të shëroj atë, ose boj edhe një dua, një lutje, për shërim të ka i, thotë, عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل على المريض قال اذهب البأس رب الناس واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما قال أنس ترسمتوت سيدرغور يا الله صلى الله عليه وسلم كور فيزيتونت ني تسمو ثونت لارغوي سيكليتين او زوتي نيرزبه يبونت دعاء تسمومين ishfje e të shafi, shëroje se së ti e shëruesi. Nuk ka shërim tjetër përveç shërimin që vjen nga ti, një shërim i cili nuk lem pasoja. Pra i bëj dua për shërim qpej ati i cmumin. Gjithashtu vlezën të dashu, ka paston profeti sallallahu alaihi wasallam të cmumin, la vec të hurun, insha Allah, isha dhe pas i klet, pastrim qoftë me lejën Allahu. Pra pastrim qoftë, kjo smunje me lejën Allahu. Dhe neve vlezëna kanë kalu shumë hadithe që i kemi përmendur, që nuk e prek besimtarin në një smundje në një siklet, vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala e pastron atë nga gjunahe. Gjithashtu vlezën të dashën, duhet me përkujtu smumin për shpërblimin e madh që ka durimi. Pra në qoftë të se robi i zbret në një siklet dhe bën durim, atëhere, në këtë rast, a e mërë shpërbimin e madhë, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Bekara, a'udhu billahi min e shëjtani rrajim, wa la nablu annakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wal thamarat, wa bashir is sabirin, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'ju sprovojmë neve juve në diçka prej frikës, uris, paksimit në pasuri, në vete dhe në prodhime, dhe më thonë në fruta dhe prodhime, dhe qëfar si e mbyll ajetin, u e bësh shiris sabirin, përgëzoj durimtarët, përgëzoj durimtarët, pra ata të cilët bëjnë durim, kur sprovohen për gjitha këtyre gjërave. Pra, jepi përgzim atyne të cilët bëjnë durim. Pra, duhet me përkujtu atë që me bëjnë durim. Dhe, inshallah, kjo, qofë pastrim gjunahesh për te. Gjithashtu vlezër të dashën, duhet me pas parasysh që nuk është mirë me e zjat vizitën kur shkon për smundik. Si kur se thuhet, zurë ghibben, të zdët hubben. Bo vizitë të shpeshta dhe të shkurtra, të shtohet dashunia, të shpeshta dhe të shkurtra. Jo me shku me rrit i orë dyke i smumin, sepse kjo e lodhë atë, e lodhë smumin. Dhe çdo kushi që ka pas nëjëherë siklet, e di se qatë do me thonë me të bo, si me thonë, havale njerëzit. Vinë pushet aty, ne se nga janë është respekt.
Po nga janë tjetër njerëzit e marrin dhe si ka qenë për smullik, duhet me i shkun për smullik. Ora, kije në menje dhe pas menje që ta bësh për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ta bësh për hir të Allahut që me marrë shpërblimin ka Allahut subhanahu wa ta'ala. Sigur se thot edhe një poet, edhe bul ijadet i të kune muselima moralit, ose sjedhja mirë, dhe më thonë, ke vizita së mundit, që ti kur qkosh, qkosh me i përshëndetje, duke i dhonë i përshëndetje, o të ku me fi ithri selami muadbia, dhe mas i tja vësh ati një përshëndetje të shkur të qpesh, qpet të qohesh duke e përshëndet atë, dhe më thonë, duke i dhonë lam të mirën. Do të shpesher lezëm dhe kena pa dhe raste dhe më thonë që robin në është ta i vjen turp, i vjen turp me i thonë atyne që ka pranë që u boj qik ose du më u qetsua shtu. Në është ta i vjen turp robin edhe vjet në bicikletë, jo lezëm, do të me i marë me i pas parësysh të gjonat. Asi herë mos me shku si kur jetë u shku për muhabet. Ajo është vizitë së mundiku. Shko, 1 minut, 2 minuta, 5 minuta, e pe, jeti selam, vazhdo. Sepse robi sekretose, do qëtësi, do të ale shërhat. Allah të shpërblev për vizitën që bone. Mirë po, jo me e këthyë atë në siklet dhe bela për smumin. Thuhet se i herë kishin shku disa njerëz me vizitu i person, dhe ma si e të pruni qik në vizit, shkoj shumë ajo vizita, rritën gjatë të kaj e pytën fund fare. Nga serë në kohësh, nga serë në kohësh. Edhe u tha, vallaj, tha po në kohëm nga kjo vizita juje gjatë. Në kohëm, rën kohëm nga vizita juje e gjatë. Do më thonë e boni atës mundikun e ti. Pra, s'duhet që robi me e të pru në vizit. Vlezën të dashën, thot Ibn Hajar el Asqalani, duke përmbledhur edhe moralet e vizitës, thot, duhet me dit që ajo edukata që duhet ketë parasysh robin kur shkon për vizit, përmbledhet në të gjëra. E para që mos me e zgjat dhe me të pru vizitën të kismumin. Gjithashtu, mos me fol të kismumi me gjona që të cilat e bezdisin. Jo me shku të kaj i për vizit, edhe me fillu me i fol ati për vdekjen, me fillu me i fol ati që ha, baba, smunje keqe, smunje rënde, filoni vdiqe, filoni i boni në dhe këshu, po jo, me i thonë kurajo ati kismumin. Me i fol fjallë mira, me i thonë që kjo i shala është pastrim për i gjinaheve, me i thonë kurajo ati dhe jo me janë nëverit ati smunjen, edhe me e bo atit si ferë. Jo, me e qëtëzu smumin, me e qëtëzu sa më shumë dhimjet dhe me e rehëcu. Edhe përshkaqeve të shërimit është edhe optimizmi që jep të smumin. Përshkaqeve të shërimit është edhe optimizmi që jep të smumin. Gjithashtu vlezën të dashën, kur shkon, edhe kjo faktikisht është edhe një edukat, një moral që duhet me e pas çdo kushi në çdo lloj vizite, jo vetëm në smundik, që kur troket derën, mos me rrit balë për balë derës. Mos me rrit balë për balë, po me rrit anash. Pse? Po, helbet e hapet dera, në është ta, ajnë familje ose në shpi, mund ketë një diçka që ti zdoj që njerëzit e tjerë me e pa. Mund t'je goca, gruja, nuk janë veshme ashtu si duhet, ose nuk është bo gati edhe ti rrit direkt, apo në është ta në i shpi që nuk ka oborë. Një të hapë dhe shëf gjithë shka ke koridori i gjona të shpis, në është të më ketë në gjo që a i zdo që mi atërëpur të tjerve. Pra, jo me rritë balë për balë derës, edhe me pa, po me rritë anash. Gjithashtu vlezën kër të rokitë dera, me butësi, me omërëci, jo, bam, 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 sigurje, jo, me i ra derës, butë, amën. Gjithashtu vlezën të dashër dhe inshallah, në është të ndaj herë tjetër do të dalimi ke edukata që duhet me pas kur vizitoj njerëzit në përgjithsi, duhet që vlezën që mos me ngell hatri njeriu nëse
I Zoti i shtëpisë nuk ka mundësi me të prit në shtëpi. Shumë veta e mendojnë këtë gjë si mos respekt. Jo vlezën të dashëm, prej moralit fesë, prej edukatës që na ka dhënë neve i dashmion sallallahu alaihi wasallam është që kur trokitet dera e tjetrit dhe ai nuk ka mundësi me të prit, më u kthy. E jo me ngel hatri me thonë, i shkova për vizit, unë unisa nga shpje ime, lash pun të halët, me i shku tjetërit për vizit, në është Allah s'ka me qatë të prit, në është se ka venin mregu, në është nuk është, është pashef robi, s'ka mundësi me të fut mrena. Pra duhet me morë parasysh të gjona. Thash, inshallah, do të dalem ke kjo pikë se, me të vërtet, është diçka kryesore, që shumë veta, shumë vlezër e marrin për ters. Jo vlezër, edukata jon, islami jon a mëso, që kur e troket derë, nëse qofë se tjetëri, Zoti i shtëpisë, nuk ka mundësi me të prit, ose nuk përgjigjet për i hapë për i gjo, më u kthy, edhe me përsërit herë tjetër, ose me i quë haber, që kam dashë me të hartë për vizit, dhe jo me të gjenë hatri për te. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala, që të shërojë gjdo të smu mëslimon. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala, që t'ja boj falje gjunahesh gjdo siklet që heqin mëslimonet. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala, që t'na falit në mëshiroj. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala, që t'na bashkoj neve bashk, kështu si kurse jemi në gjennet. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.